Për sa i përket krimeve zgjedhore, Prokuroria e Përgjithshme në përmbushje të detyrave kushtetuese ligjore dhe në kuadrin e ndjekjes rekomandimit prioritar të Këshillit të Ministrave për ndjekje me përparësi të kallëzimeve penale që prekin zgjedhjet e lira dhe sistemin demokratik të zgjedhjeve, përveç miratimit të masave administrative dhe mbikëqyrjes në zbatimin e tyre nga Prokuroria e Përgjithshme, në prokurorit pranë gjykatave të shkallës parë, drejtuesit e prokurorive morën masat e nevojshme për organizimin dhe funksionimin e shërbimit gatishmërisë në periudhën para, gjatë dhe pas zgjedhore. Si dhe kanë raportuar periodikisht të dhëna për veprat penale që kanë prekur zgjedhjet e lira dhe sistemin demokratik të zgjedhjeve, raportet të cilat janë dërguar institucioneve kushtetuese dhe përkatëse dhe publikuar në faqen zyrtare të Prokurisë së Përgjithshme. Gjithashtu është rritur bashkëpunimi e koordinimi me Prokurinë e Posaçme, Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe Agjencitë Ligj Zbatuese në kryerjen e disa hetimeve proaktive, si dhe janë rritur procedimet e regjistruara dhe dërguara në gjyq, veçanërisht është rritur numri i pandehurve të cilët janë dërguar për gjykim. Kështu, referuar të dhënave statistikore, evidentohet se në Prokuritë me Jurisdiksion të Përgjithshëm janë regjistruar dhe ndjekur 47 procedime penale për vepra penale që prekin zgjedhjet e lira dhe sistemin demokratik të zgjedhjeve. 76 çështje penale me 52 pandehur janë dërguar për gjykim dhe janë dënuar 46 persona sipas vepra penale të pengimit subjekteve zgjedhore, falsifikimit material zgjedhor dhe rezultateve të zgjedhjeve, shkeljes së fshehtësisë së votimit, votimit më shumë se një herë ose pa u identifikuar. Në raportin vjetor që ne ju kemi dërguar, veprat penale korrupsioni aktiv në zgjedhje dhe korrupsioni pasiv në zgjedhje parashikuara nga nenet 328 dhe 328B të Kodit Penal, për të cilat janë regjistruar 13 procedime me 10 pandehur, janë trajtuar në grup veprat penale në fushën e korrupsionit. Këto dy vepra penale me ndryshimet në nenin 39 të ligjit nr. 41 të vitit 2021, që kanë ndryshuar nenin 75A të Kodit Procedurës Penale, i hyrë në fuqi në datën 1 qershor 2021, janë kaluar për kompetencë lëndore Prokurisë së Posaçme.